Si të ulni kolesterolin e lartë dhe të pastroni trupin me këtë recetë. Kjo është një recetë e vjetër e cila përdoret rregullisht në nivelin e kolesterolit si dhe për të përmirësuar shëndetin e zemrës. Përbërësit që u duhen në këtë recetë janë 1 litër ujë, 36 lp hudhër, 3 limona të mesëm organik. Çoroni hudhrën, priteni në copa të vogla. Lajini mirë limonin dhe vendoseni në ujë. Vendosni pak sodë buke në ujë dhe lini të qëndrojë për 1 orë. Më pas, hiqeni nga uji e shplani dhe priteni limonin në feta të vogla. Zjeni 1 litër ujë, shtoni hudhrat dhe limonin. Vendoseni përzierjen përsëri në zjarr në temperaturë të ulët për 15 minuta. Më pas, e lini në frigorifer gjatë gjithë natës. Konsumoni 50 ml nga ky lëng 3 herë në ditë para ushqimit, sipas Healthy Recipe. Përdorimi i kësaj recete në mënyrë të rregullt do të përmirësojë nivelin e yndyrnave në trup dhe do të jetë një aleat i mirë edhe kundër problemeve të luhatjeve të kolesterolit të tepërt në organizëm.